Ky projekt ndihmon të gjithë drejtuesit e ndershëm dhe të gjithë punonjësit e ndershëm të Policisë së Shtetit dhe i ndihmon në radhë parë duke jua larguar të gjitha hijet e tunduese të të keqes. Kush kush do dojë t'i shmanget syrit të Policisë së Shtetit për të bërë keq do duhet të mbulohet me ferexhe kur dalin rrugë. Përndryshe nuk ikën dot asgjëkundi. Nuk mund të ketë më makina që ikin në drejtime të paditura. Bëhet e pamundur. Bëhet thjesht e pamundur. Sepse syri për cilin fola është ka një rrjet mbulimi që në 20 bashkitë me problematikat, me popullsinë, me lëvizjet më domethënëse, futet kudo. Futet kudo. Dhe jo rastësisht këto vende janë vende më të sigurta të botës. Nuk është çështje e sistemit që kanë. Është çështje e sistemit të monitorimit. Dhe ky është sistemi.